Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Mirë se na keni ardhur o Trima. Faleminderit shumë që jeni sot në studio, është kënaqësi e madhe të takuemi. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit shumë që keni ardhur. Mirë se erdhët. E janë ju lutem, është kënaqësi e madhe që ju kem në studio. As më tepër që na vini me këtë veshje. Ju faleminderit. Uleni, ju mund të uleni atje përballë meje. Më thoni fillimisht se si shkoi kjo ditë, sepse 7 marsi për juve tashmë është bërë rutinë. Gjithë burr shtetasit e trojeve shqiptare, ata që dikur kanë qenë në vijën e parë të frontit, bëhen bashkë dhe shkojnë tek kompleksi Adem Jashari për të bërë homazhe tek varret e familjes Jashari. Atëherë e para në lejoni që ne të jemi kësaj redakcije kaq të bukur, t'i falënderojm stafin e para juve, si ashtu si moderatore. Dita për ne çdo ditë është, si të themi, edhe me plot krenari, por edhe me dhëmbje. Por ki, koha kalendarike diçka veçon tek ne. Pra kemi marsin muajn e bekuar. Këtë muajn e bekuar rreshtohet data 5, 6, 7. Dhe me thënë, ki numër 3, po them kështu, është një numër kodik, po i them kështu, të rezistencës me cilën e para që ishe ai brumi i prekazit legendar, i Bab Shabanit, Nën Zaidës, Adem Jasharit, Hamzës e tjerë, pra edhe ne si luftetarë, të pjesës së luftës që ishtin njëra e Republikës Kosovës, që tani veç ashtë dhe pavarësia e saj dhe jemi të lirë, ne ishmi pjesëmarrëse dhe në luftën e Luginës së Preshevës, si ashtu, por ashtu edhe luftën e tretë ta përmbledhështu të Komtarës, ku dhe sot, me 7 marrëse, përgjodëm sepse lufta nuk u shua ati me 7 marrëse, por vazhdoj, dhe u rihapë në gjithat tokën dardane, kudo ku kishin shqiptar, për danë kontributin se cilin nga pak për atë dheun tonë. Pra, 7 marsi është një ditë e veçantë, për neve, sidomos për ne luftare, po e kemi pa dhe sot se ishe dhe shumë një kënaqësi e madhe që ishin prezent dhe shumë fëmi. Shumë fëmi ishin prezent. E praktikoni çdo 7 mars të venit tek kompleksi Memorial Adem Jashari për të bërë homazhe pranvarëve të familjes Jashari? Pa tjetër. Qysh nisi gjithë ky rrugëtim luftëtari për luftëtarin? Pa tjetër, gjithmonë me iniciativën e komandantit, dhe me thonë e prapë si në mesajë që në thret gjithë ushtarëve që kemi qenë, edhe ne jemi ata që i përgjigjme gjithmonë, dhe me thonë që për çdo vit, është një kënaqësi. Po kënaqësia ma e madhe është kër e veshmi këtë uniform që kemi bëjt 2 vite pa ndërprej, edhe një kënaqësi është e veçantë. Cila është nostalgjia që ndjeni? Cilat janë kujtimet që ju vijnë në mendje sa herë që ju e vesh në uniform? Vetë kujtimet kur këtë uniform e ruajmë, dhe me thonë vetë që e ruajmë, kjo është nostalgjia për ta përdorë ndo një herë. Atëherë, kënaqësia ma e madhe kur tash, neve nga ka orë një rast për me përdor edhe me i bon dërime familjes, dërume Jashari, po edhe gjithë këmbit, me i tregu se na kemi qenë ata të cilët e kemi sakrifiku vetën, e kemi sakrifiku familjen, edhe sot dhe falja, soj që na e thëjnë atë fjallën e kemë këtë jetën prej luftës e këne i qelepirë. Është një kohë... Dhurat shumit sa tonë që e kemi. Që në ka dhonë, kështu që jemi të knaqën gjithë mund, kër e veshmi këtë uniform. Për fatin tuaj të mirë, po ju bie tamam, sepse shumicës luftëtarve të UÇK-s, uniforma nuk është që ju bie tamam. E vërtet, sepse... Ju do të tjeni në peshën e njëjtë. Ne nuk kemi pas, edhe në atë kohë të luftës, nuk kemi pas uniformën, një uniform të parën, kër e kom... Bo, une, dhe me thonë, i kom marrë për dë, i e thëshin dë farshatora, edhe kom qute me rëba qepsi, edhe mi ka bo një lëj uniformi, si ka qenë. Kjo të është originali, mirë, po, kom shku me një uniform, fillimisht, që është qep, edhe më është bo një uniform
Për performancat tuaja të fundit. Në fakt është shumë emocion kur ju shohim me këtë uniformë, LRM ju që e keni përdorur në kohë shumë të vështira të popullit shqiptar. Unë qysh kam dalë nga shtëpia sot, domethënë për një herë kam vesh qysh më rënë në shtëpi. Nuk kam dashur dikun disa e kanë vesh rrugës, po megjithatë unë mendoj kam prit që sot ti bashkohem këtij grupi me të vërtet knetësi jashtëzakonisht e madhe. Por, në fakt, ju keni qenë shumë i ri gjatë kohës, kur edhe ka ndodhur lufta në Kosovë. Në qëfar moshe keni qenë atëherë? 18 vjeqarë. 18 vjeqarë. Cili është motivi që ushtyut që të bëhe një pjesë e ushtrisë qëllimtare të Kosovës? Po i poshme në ato farë dhe ligja të rre që jeshin ato, ta është me gjithat qepin që e keshmi, edhe e kërkum në që të shkujmë. Edhe për herët, por, kë kemi shku, kemi shku në Dramjak, edhe i në taku për herët, por, me poshtarë të qykës atë. Edhe kërë imi taku atë, në ka orë dyqy shumë interesant, se së patëm po live, poshtarë të qykës, për në atë moment kërë kemi po, në ka dukë shumë mirë. Tani e keshmi edhe guzimin, e keshmi edhe knasin, po edhe keshmi vullnetin. Kush është vullneti më i madhë për juve asë kohë? Vullneti më i madhë ka qenë që të luftojmë, ta shlirojmë venin, edhe ta se kemi kërësuj vetë, na, por që kemi shku, na se kemi dita do të pështojmë, apo zdo të pështojmë. Kemi shku, por... Sigurisht, kjo ka qenë e fështirë për familjarët, tuaj aq më tepër që keni qenë shumë i ri në moshë. Ka qenë, po imi konën, edhe dhe vllaznia me janë konë, gjemë të dojës, doja, kështu që bënë një farë grupe, edhe kur reshmi në shpe, gjithë që reshmi aty, doja të ke me orë, të ke me ju zonë të ke kështot, është shumë më rënë. Ju zonë, ju mysin. E ma mirë ta kështot që po bomi bashkë, edhe po shkujmë tani patëm shkujmë, jenimi pas taku me Basen Rasim. Në më dhe parë, së më kujtu, si sad, gjithë o konë që fëtot Basen Rasim, i njëjti o konë Basen Rasim. Nuk kom ndryshu. Ska ndryshu heq. Tani Basa Molla, të komandon të Molla është një ndërë që figurat në Ferizaj që njifët me mjekër, shto që gjithë e ka posë, edhe ka qenë gjithë mund. Në fakt, komandant për juve, së ka qenë ndihmes, kanë qenë edhe barë djem të eri të cilët janë bashkuar ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Realitet, si që thanë edhe bashkëluftëtarët tanë qëllirimit vendit, vërtet kur ishe koha e hyrjes në luft, paksa për ne nuk ishe se a kishmi uniforma apo diqë tjetër, për posë që kërkonim një armë të kemi. Dhe kjo vërtet u bënte, sepse ishe vullneti mrenanesh, pa e menu që do të ngriqmi dhe ne dikun në altar të liris. Por me gjitha te, të gjithë luftetarët që ishin në përfrontet të luftës në ndryshme, ata kishin një motiv. Motivi i tyri ishe dhe vetë kanga që u këndote në Paristikame ishte ose kënga e Qeqis Topolit, të mblidhuni këtu, ose kënga e asaj që o më Shqipni më stuim barova. Këto di gjëra, alfa dhe omega, na motivonin eve për më së më ju trembë, për shembul, si me thënë me një fjalë, e vëramë dhe trembën dhe tutër. Pra gjithë shka që ka ishin paraneshë, ne kemi qenë, po i them kështu troqë, se ne kemi qenë NATO në tokë, sepse këte më kanë thënë dhe kamësoria britaneze, kur ka hinë ante e lezit, ne kemi pas fatin të presmi në qërëshorë të 99-shit, dhe komandanti kur thot që ju jeni UÇK dhe ne jemi forës humane, kja ishe krenaria me madhe. E vërtet, luftrat shqimtare e Kosovës ishte alfa dhe omega dhe ishe ajo NATO e cila luftoj me armikun dhëmë për dhëmë në tokën arbërore të Dardanis sot që është e lirë dhe ku sot shkuam në mund të themi edhe lirisht të qabeja e shqiptarve, sepse ati unë i zvulla e kësaj rindjallës të këti poplit Dardan. Prandaj luftetarët sot, pse ne e kemi marrë këtë iniciativë që e ka një emër shumë interesant të gjithë për luftetarët. E kemi lanë një derë të hapur, sepse luftetarët nuk ishin veç për krye shnosh, por ishin për sakrificë. Dhe kjo sakrificë duhet shpërndate edhe sot. Ishte knaci, për e cekë dhe njerë, ku në zënës të shkollës, këndonin marshin u që kësë, ma të aviacion shumë të prekshëm, vërtet edhe neve luftare nga trathuan dhe lotë,
Si ishe një gzim shpirtëror, po ishe edhe një dhimbje, po me gjitha te, krenarim mbi gjitha. Por çfarë ju bën të qani juve luftëtarve, kaq vite pas luftës, në një Kosovë të lirë dhe të pavarur? Më lejo që unë ta shprej vetëm një amanet të një dëshmorit të një studenti 18 vjeçar, të luftës së funit të Iliridës. Ai, pasi që kërcet pushka mbi kalanet të Tetovës, do me thënë, filluan luftëtar të regrutohen në radha të luftës, dhe ne e pam që erdhe një djal i ri bukurosh, por nuk e dinim se kush është. Ai me gjitha te profesorit të vetë i kishtë thanë, profesor, më falë sa është ora, se për këte më ka interesu fort, edhe profesori ka tregu, thatë, shiqo, profesor, ora ime mbaroj këtu, më thrasrit vëllezit e mi. Edhe erdhë, ki ka qenë burim Useini, edhe burimi kur ka ardhë di, thuaj se di muj dit, nuk e ka lajmëru fare familjen, që baba i ti ka qenë mësues, edhe ka pas një nën të madhe, jashtë zakonisht burnore, ku një dit për ditve, mere me men ti di muaj dit mës mu lajmëru në shpi, edhe një dit i them lajmëru, se keme shku në shpi për qëtunën dhe dilën, thash po tregoj se keme shku, kur i tha që unë po vinë në shtëpi, nën më prit, nën madha ja kthej kështu, burimi nënës, ke kërkuar luftën pa liri mos më kthe. Sot burim Useini është dëshmor, pra kja tokë dardane, ka kësa djem të rinjë të cilët kanë dhënë një mesazh, o ju njerës, ne po bijem dëshmor, ose po ngrihemi dëshmor për realizimin e çështjes madhore kombëtare. U arrit, edhe mirë po, me këtë arritje, unë si luftëtar, bashkë me shokët e mi dhe të tjerë që kemi lanë një kompani, thuj mbrapa, që dëshiron edhe ata të jenë me neve, unë kërkoj dhe do t'jap një mesazh. Mesazhi im krijep ku t'ju dedikohet palve politike, apo klasave politike. Luftëtarin veteran e kanë lanë për kanë bërlogut. Kjo emblem këtu është haruar, dëshmori është serviluar, gjaku i derdhë për liri, edhe këtu. Tani, nuk kemi nevojë ne për një politik XY, e cila shkon të dëshmorët, të vërezet të dëshmorët dhe thot, një minut heshte për dëshmorët, kjo nuk ja vlenë, kjo është turpi ma i madhë. Dëshmorët edhe një jetë për ne të gjallët. Kurse ne, një minut heshte, kjo është qesharake, shumë qesharake. Prandaj, unë ju them shokve luftetar, ju asë njerë mëse queni vetën ushtarë, sepse ju jeni luftetarë, se ne kemi pas punë me luftë. Prandaj, shok tonë unë gritën në altal të rinisë dhe unë bushkja tokë arbrojme me gjakë me shok tonë. Prandaj, ne kur i shomi teshat, edhe ne imajmë në kluftë, thëmë, ashtu. Se herë që i shpallosmi, në kujtohët, në kujtohën shumë amanetet e dëshmorëve. Por tani, me bave, me i tregu të gjitha, ndoshta duhet me nejtë me dit e javë e muaj. Po ne datëm vetëm një diçka që tjetë një mesajsh edhe për ata që thamë që fatkecisht popli shqiptar nuk i takon që të fyemi në një që kush bani ma shumë, kush bani pak. Ki vend kërkon busqeshje. E busqeshjen duhet t'ja bin ata klasa politike këti popullit. E busqeshja vin vetëm rinien e punësu, popullit të i dhenë, të i shqe popullin, e jo me nasjel me një kolaps ekonomik, psijik e tje tjerë, e kjo është aja dhëmbja jonë me gjitha dhe. Ju, komandant, një minut heshtje që ajtë të turpin më të madhë, por qëfar nuk bëri politika që ka qenë dasht me bo për dëshmorët, për familjet e dëshmorëve, qëfar ka qenë dasht me bo për veteranët e luftës? Në realitet, ato ka ndash shumë me bënë, po pëngesa me madhe ka qenë pjesa e Europës, e Evropës, në realitet. Sepse, kur ka ardhë ingjineringu i Europës këtu, ne kemi qenë proktoriat ndërkomtar, apo edhe të gjithë ata që kanë bani ka një politik, XY, nuk po marmi me fjalë, të gjithë vatit ja kanë verë ka një vatë në vesh, i kanë bani si sugarë, e ke prasish, se sugarë vënojnë aso vatë në vesh, apo nënë. Pra këto kret i lakmunë, thënë shigjo, këtu luft nuk do të me thënë, këtu do të me thënë beteja, këtu do të me thënë një minut, këtu me dëshmorët, këtu e me ratë, dhe me thënë, të gjithë ki potencial, të gjithë ki kontribut, madhor, që asë një shqiptarë se ka menu që do të rafshohet Jugoslavia, federata,
që do të vijë një pavarësi për Dardanin. Po këtu është ai burimi jonë shpirtëror që neve na kërkohet sot një unitet, unitet shpirtëror, ta duam njëri tjetrin, jo ta shajm njëri tjetrin. Kuvendi jonë umit të usha për ditë më shumë, ne i kemi vesht për të ngju dhe fësit për të pa. Kjo është vërtet tash për turp. Tani unë duhet turpërona si çlirimtari, tham, shqijo, përbes popli im këtu, po nuk duhet ta them një fjalë që është nështë e te e kalon këte, po afu val është administrata e Republikës Dardanis apo është e Kosovës. Në qëfë se është e Kosovës, atëherë unë nuk kam identitet personal. Në qëfë se jam me një administrat të Dardanis, tokës arbrore Dardane, po unë kam identitet. Sot jam pa identitet. Letër njëftimi është nuk e di qëfar është. Prandaj, sakrifica e luftës, edhe atinet dëshmore, edhe luftetarve të gjallë, që 50 veteran kanë bënë vetë vrasje, askush sot nuk ka arë neve me na vetë, si e një manën psijike. Bilet na i këshin bënë një dhomë me shku në neopsiatri, me na kontrolu, se sa jemi na mirë me kokë. A kemi trauma, a s'kemi trauma. Të them të drejt dhe troq, ne jemi të traumatizum. Ashtë e vërtet, se të balafaqosh me armikun, ban, ban, dhëm, dhëm, nuk ka qenë letë. Dhe të kërcet granata atin dimetra, e të kap shokën, i apkut kraun, i apkut kamën, ose i apren kokën, nuk kanë qenë këto ditë të letë, kanë qenë vështira. Pra, unë do kërkoja prej leadershipit shqiptar që t'i kthej sytë nga e armja, po t'a kthej kokën nga të tërhek edhe sidomos luftetarët t'i shikoj pak mandrishe, jo t'i lanë me një lëmosh, me 170 euro. Është shumë e vërtet, në këtë studio kemi pasë veteran të UÇK-së të cilët kanë tentuar të bëjnë vetvrasje vetëm për shkak të gjendjes ekonomike të cilën e kanë aktualisht. Seriozisht, shumë luftetarë kanë pasë dhe kanë shpreh vullnetin të vinë. Por në telefonatë thënë, shqyqo, nuk kemi me qka vim. Shpirti nga qajnë më arë, thëtë, po s'kemi. Shqyqo, në une e di edhe pse këte, se luftetarit me jashtere ekonomin që ki mësë me kanë nacionalist, mësë me i kontribu venit ma, më rafshu edhe ne për toke, si që janë rafshu politika tona. Serviliteti i madhë, ne nuk e duhem këte, ne kërkojem dhe thrasmi, një unitet politik. Sot, ja sot ka ki vend, nevoj, për leadership, për një akademi, që s'kemi akademi, fatkecisht, e kërkon këtë që ki vend me akthi jetën ashtu si që duhet. Të kthehem edhe njerë të organizimi, unë e thashë që shqiptarë të shumët nga gjitha trojet shqiptarë, në fakt që mlidhen në këtë ditë historike të popullit të Kosovës, ku mlidheni, qysh mlidheni, si organizoheni, dhe cila do t'jen dështa aktivitetet e tjera të cila do t'jen bani? Mëndësit të una që i kemi në për mu organizu edhe me u bashku, i kemi gjithmonë informatat që na i sjellë komandanti edhe na gjithmonë për çdo vit, jo për çdo vit, po për çdo manifestim apo për kujtim. I bindeni komandantit akoma. I bindeni edhe jemi gjithmonë të gatshëm. Po dalë të fjalla emocionet kur janë pse qajmë ushtartë. Është e vërtet se para luftë kur njëtë në kom qa. Mirë po tash jenë shtu emocionet tash shumë, sa që po të thëmë me plët bindje, edhe po të regoj se dje kam, mu kanë bush që të lët, kure kom thirë, edhe one, se tash na e thirëmi, nëse kjo na thirëneve, na e thirëmi shuk tjerë, edhe kam thirë një shuk, edhe më thëtë, nuk kam me shka me ardë, aty mu kanë bush që të lët. Se gjendja e jun, po shifët që shështë, e të regoj komandanti, nuk kam shka e leborej asgjë, sepse është shumë interesante, se gjysma, jo gjysma, po një pjesë shumë e madhe se gjysma, janë që nuk kanë posë kushtë sot me orë derin prekaz, muna u bashkan gjithë neve. Shtetin nuk organizon dishka një autobus, një dishka ketë me mjetë vetanoke, dhe me thonë, i kemi pregadit që sot na t'jemi që aty, po për rap me vullnet, edhe ata shka jemi, e kemi gjithmonë me vullnet, edhe me vullnet e bajnë. Emocionet janë gjithë mund kërë shumë që dishka nuk përshkon regull, kërë na kemi me ndu këtë ndryshe, edhe ka dollë dishka këtë ndryshe, por emocionet prap janë kërë bëhë dishka mirë.
prap afet emocionet janë, domethën, prap na mbushën së të lot kur e shohim se diçka o bë mirë, por çatash ka jemi mundu çish në fillim. Un të shpresoj shumë që 7 marsi në ardhshëm të takohemi sërish në këtë studio me më shumë gjëra pozitive që sigurisht kanë kanë për veteranët. Shumë me vërtet ishte kënaqësi që u takuam. Sot na ka ardhur si befasi, por patjetër komandant, si mos bindem edhe unë kur bindem të gjithë ushtarët. Jo që bindem ta, po është dëshira dhe vullneti i këtyre që tu bëmi në kësaj ceremonie, sepse e thamë që është një ditë e veçantë, 3 ditë janë të veçanta, që ka edhe shumë të tjera punë, që mos ju jesh bosh të gjithë atini luftarëve të tjerë. Na vjen shumë keq që s'kishim hapësirë në këtë studio të kishim të gjithë. Unë nga kjo redakci duhet ju them, ju dua të gjithëve, se e di që ata më dojnë, por ti marsh ju dedikohet veç mas luftëtarve të gjallë, që të mlidhen njerë në vit, të shien me njani tjetit për lotën edhe këta, se ka luftëtar që nuk kanë pa që 20 vite, 23 vite, e këto takime që i bëjmë ne, është një takim luftëtari për luftëtari. Mm-hmm. Pra si në fund, pasi që ti po e shoh se po do me mbil, unë do të bëj një mesazh dhe një herë të gjitha ta luftëtarë, që dhash zoti në vitin e arshëm, ta kenë kuletën pak më të fort, po t'ja bëjë qeveria më të fort, që luftetarit jo më lëmosh. Ose në qëfë se nuk na e hecin më be, bile net na e hekin krejtbe, se ne nuk kemi arë prej gurbetit në luft për penzione. Ne kemi arë me vdek për këtë vend. Kaq, më falni, se me emocione volëm. A mund t'a përmbyllim me thirrjen që keni bë gjatë luftës, me këngën, ndoshta që ju ngjall shumë emocion, me këndu të gjithë bashkë këtu? Cila është ajo? Një pjesë të shkurtër, ha? Mole e këndën, edhe na e përfillin për mbrapa, ha? Komandant? Nëse për në ngushtër, pa, po s'kem shumë e bo. O, moj Shqipëri, o, mos, thujo, marohi, o, va. O, djemë të tu, e, ha, lojën, gjohi, o, Kosova, e bajli lufte në balë për bajal, e balë për balë. Ju dhash zoti jetë, e mirësi edhe në vazhdem. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për emocionet që na ndihmuat. Ishte kënaqësi, si mos ju befasojmë dhe si mos ju respektojmë. Është edhe një emocion që e fitum na tash këtu. Që e kemi pas një emocion atje në prekaz, po që emocion i dytë. Faleminderit shumë, shumë faleminderit, ishte kënaqësi e madhe. Kuha për marketing dhe kthehemi shumë shpejt.